Muaji i Ramazanit, muaji i agjërimit dhe sakrificave për besimtarët mysliman në Shqipëri dhe mbar botën, mbaron nesër. Kryetari i komunitetit mysliman Bujar Spahiu ftoi të kujtojmë nesër në ditën e festës më të varfrit dhe më të pamundurit dhe theksoi se modestia është virtyt e falja më me vlerë se hakmarrja. Bismillahirrahmanirrahim. Të dashur motra dhe vëllezër kudo që ndodheni. Sot besimtarët musliman po përcjellin muajin e madhërisëm të Ramazanit. Po I japim lamtëmirinë e fundit muajit të bekuar që la pas falje e mëshirë për secilin. Nesër është fest, është Fitr Bajrami. Hani e pini të gëzuar nga se këtë e keni fituar në ditët e kaluara, thot Zoti I Madhërisëm. Ne sot I lutemi Zotit të madhruar, mëshiruesit, bamirësit, që Ramazani I nderuar, I cili në këtë botë është, fundëkrye një mirësi e madhe për ne, në ditën e ringjalljes të ndërmjetësoj tek Zoti për ne, duke thënë: O Zot, unë I kam penguar këta gjatë ditës nga të ngrënët, të pirët dhe kënaqësitë e tjera të ndryshme. Pranoje ndërmjetësimin tim në favor të tyre. Të nderuar motra dhe vëllezër, agjërimi ishte një shkollë një mujore për secilin prej nesh. Gjatë këtij muaji, njeriu mëson se modestia dhe jo mendjemallësia është virtyt. Mëson se falja është më me vlerë se hakmarrja. Mëson se përkujdesi ndaj të varfërve dhe të pamundurve është cilësi më e lartë se indiferentizmi. Të dashur motra dhe vëllezër, mëson vetë disiplinimin, vetë kontrollin dhe vetë edukimin. Sot nuk mund t'i përmend të gjitha ato të mira që I mësuam nga muaji Ramazan, por desha të theksoj një çështje me rëndësi, mbi të cilën duhet të përqendrohemi me seriozitet dhe sinqeritet. Drejtimin që e morëm në Ramazan, suksesin e sjelljeve dhe jetën e përparuar fetare që e arritëm, duhet t'i vazhdojmë më tej. Të nderuar vëllezër, ruajeni atë që e fituat në Ramazan. Nesër ne festojmë me familjet, të afërmit dhe miqtë tanë, por nuk harrojmë të bëjmë pjesë të gëzimit edhe të varfrit, të sëmurët, të moshuarit, për të cilët përveç lutjeve drejtuar Zotit të gjithësisë për sikletet e tyre, japim edhe mbështetjen tonë direkte sipas mundësisë. Uroj që kjo festë të sjellë harmoni, solidaritet, begati dhe mirëqenie në familjen e çdo shqiptari. Fitr Bajrami let na shërbejë si moment I vetëdijsimit tonë që të respektojmë dinjitetin dhe vlerat e përgjithshme njerëzore. Qoftë ky Bajram një burim mirësie, dashurie dhe uniteti për ju dhe të dashurit tuaj. Amin. Në Lushnjë, Fitr Bajrami do të falet në sheshin para bashkisë dhe ceremonia sipas komunitetit mysliman do të nisë në orën 6:45 me leximin e Kuranit e ligjëratës, ndërsa namazi do të falet në orën 7:30 të mëngjesit. Pasi kryhet falja e namazit, besimtarët do të vazhdojnë festimet me drekën e Bajramit.